Rriten shitjet e makinave elektrike në BE. Automjetet elektrike përbënin 12 një të shitjeve të makinave të reja në Bashkimin Evropian në vitin 2022 duke vënë kështu një rekord të ri. Bloku 27 antarësh synon të ndaloj shitjen e makinave që përdorin naftë apo benzin deri në vitin 2035. Sektori I prodhimit të makinave ka pësuar një ngadalësim me nisjen e pandemisë për shkak të mungesave në zinxhirët e furnizimeve. Megjithatë, shitjet e makinave elektrike u rritën me 28, krahasuar me vitin 2021 dhe kaluan mbi 1.1 milion njësi vitin e kaluar. Automjetet elektrike përbënin 9.1 të totalit të makinave të shitura në vitin 2021 dhe 1.9 në vitin 2019. Tregu Gjerman luajti një rol të rëndësishëm në këtë rezultat. Shitjet u përshpejtuan në fund të vitit në ekonominë më të madhe të Europës, përpara uljes së bonuseve për blerjen e këtyre automjeteve. Tregu italian ishte I vetmi që shënoi rënje të shitjeve të makinave të reja elektrike, me 26.9. Hibridet pa karikim gjithashtu vazhduan të rriten me 8.6 dhe tashmë përfaqësojnë 22.6 të shitjeve në BE, me pak më shumë se 2 milion njësi të shitura. Shitjet e hibridve të rikarikueshëm, automjetet të paisura me motor benzine ose naftë dhe një motor të vogël elektrik që mund të rimbushet në prizë, u ngadalësuan për herë të parë me një rritje prej 1.2 në 874.82 njësitë.